titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama hapet me kryeartikullin premtimi PD-s gara me PS-n Berisha pa taksa paga 30.000 lek. Kryeministri premton heqjen e taksës 10% për pagat 9-30.000 lek, majoranca rrëzoi para 2 muajsh propozimin e PS-s. Gjufi Mehmet Shehu i vetmuar në byro u vetvran nga forca e karakterit. Historian e njohur replikon me uran butkën, timas mirë fjalët kur etiketoni shkryeministrin kriminel. Flet deputeti neonazist grek papas, ligji i luftës ekziston, vorio e pirin do ta marri me ushtri. Ligjet e BE-s, PS bojkoton kuvendin, na grabitët firin. Dështon KQZ gati miratimi mandateve të 2009-s. Halimi dëshmit e trashgimis tek noteri. Buxheti KLSH dëmi administratës 9.9 milion dolar. Mostra Noria dënohet 25 vjet burg për vrasjen e Aishe Vatës. Opinioni nga Fatos Lubonja, Kristin von Kol. Tri ligjet e pavotuara, dënimi fundit kolektiv nga Genc Juka. Gazeta Shekulli, mandatet si në 2009-ën, PS, ky është dush. KQZ nuk pranon rishqyrtimin e mandateve, ndarja në kuvend, PD dhe LSI drejt votimit si pas skemës së 2009-ës. Mbledhja e grupit, Berisha, kryeministri, i kthehe darkës së gabuar. Destinacioni Iraku, tre marinar shqiptar në burgun e Jemenit për trafik armësh. Shabanoria, mostra e Durrësit i shpëton dënimit përjetshëm i preu kokën 18-vjeçares. Skandali, hajdutët vjedhin për skrap sistemin e ndriçimit në stadiumin e Elbasanit. Andis Harasani, ikja e qez, pjesë e llogarive të fushatës. Kristos Papas, flamuri shqiptar me simbolet e Bizantit grek, Shqipëria, provincë greke. Gazeta Shqiptare, Shqipëria është Greqi, Kristos Papas, ushtria jo në vorio e pirë. Ideologu i agimit të artë, Berisha i pirë, Rama psikopat. 70 vjeçari kreu i komunës Mërrahu pse fute deputeten e PS-s në shtëpi. Denoncimi në polici, dhuna se priti Ermonela Felajn. Armë në Jemen në qeli kapiteni dhe dy marinarët nga Shqipëria. Mandati Fidel Yllit, Berisha të enjten do t'a miratojmë. Dëshmit e trashgimis të noterët, jo më në gjykata. Arben Puto është përthimet e Mehmet Shehut kundër meje kur bëja përkthime. Opinioni ditës nga Ben Andoni, opozita dhe fati i 13-ës, nga Alfred Sako, dy narcizët e politikës. Vjoj me Shqip, ndarja e mandateve me diktat. Majoranca merë në dorë administrimin e zgjedhjeve, superstruktura monitoruese ambasadorve, vetëm konstaton çfarë ndodh. Blokohet vendimarja në KQZ, do të vendos kuvendi me 71 vota. Skandali, Ministria e Mbrojtjes ndërron tekstin e Xhamadani via via. Hiqet vargu sa e madhe është Shqipëria. Nges ligji për shërbimin civil në parlament, kusht qarku i fierit. Adrian Paci, identiteti nuk ndërtohet me deklarata. Kapetania me armë serbe, arrestohen tre shqiptarë. Komenti nga Artan Mullaj, kur pështyn qiellin, nga Ramadan Ramadani, numrat dhe fjalët. Cez, Shqipëria të na jap 200 milion euro, zbulohet pretendimi kompanisë çeke të energjisë për gjykatën e arbitrazhit. Gazeta Mapo, Berisha, zero tatim për rroga deri në 300.000 lek. PS na kopjoi programin. Dule koalicionet po negociojnë për polin e moderacionit. Mandati yllit PD e miraton të enjten dhe çon në kushtetuese. Agimi art me Shqipërinë jemi në luftë, Skënderbeu grek, Idrizi, Papas është psikopat. Basha me të rinë do jemi edhe një mandat tjetër në Tiranë. Komenti nga Muhammad Yunus, si mund t'i shpëtojmë varfërisë. Mjekët japin këshillat e gripit, rastet kur nuk trajtohet në Shqipëri. Vjoj me temën, Berisha miliona nga buxheti për lobistët amerikan para zgjedhjeve. Kush është Kristo Papa, shqiptari i Greqisë që është bërë nazist? Cez, jap se kemi shanse të mira në arbitrazh, misteri ndalohen në Jemen marinarës shqiptar. Të mos shiten 4 hecet, rritet 4 her fatura e shqiptarve. Gjiknuri KQZ-ja po punon në diktatin politik të majorancës. Editoriali nga Merobaze, zgjedhjet dhe mënyra se si prish Berisha. Garben Mana e opinioni, referendumi bulgar dhe zgjedhjet referendare shqiptare. Shqiptarja.com, trafiku i armëve serbe, Jemeni, burgos shqiptarët, tania erdi nga Greqia, ndaloi në Durrës dhe u ngarkua në Malë të Zi. Bija avioni amerikan F-16 në detin Adriatik, zhduket piloti, aksidenti në orën 20, ende asnjë gjurmë. Zgjedhjet, kandidatët për 12 qarqet, PS, PD, LSI, FRD dhe AK, piketojnë emrat, sondazhi opozita 80 mandate. Adriatik Lala, pinjolli Gjergj Karajskaqit, hipoteza e kushëririt. Komenti nga Prelç Zoga, referendumi i dytë pa kundërshtar. Vrau 18-vjeçaren, 25 vite burg Shaban Ores. Standard, PS për mandatet, analiza e islamit, Rama bëri loj për të xhelozuar LSI-n. Projektligji qeverisë hiqet tatim fitimi mbi punonjësit që marrin 9-300.000 lek. Matura shtetërore, datat se kur do zhvillohen provimet, në gjykata thjeshtim procedurash, dëshmia e trashëgimive të kaloj tek noterët.
Kambisti dhe Grabicit shkëmbyen zjarr, vëllai i fola të qëllonte. Gjykata dënon me 25 vjet burg, Shaban Noren masakroi 18 vjeçare. Metropol, nazisti grek, shqiptarët nuk ekzistojnë si komb, janë grek të harruar. Ligji i ri legalizimet, kush rrezikon të mbetet jashtë procesit. Analiza e policisë në Tiranë sekuestruan 10 milion euro pasuri të krimit. Gjykata jep 25 vjet burg për Shaban Noren i preu kokën 18 vjeçares. Gripi amerikan, Ministria e Shëndetësisë, vaksinat nuk kanë garanci. Koha jon paga deri 30.000 lek, hiqet atimi rriten 10%. Berisha rrëzon planin e Ramës për taksën progresive, e bën 0 për paga deri 30.000 lek, PS premtoi ta ulë në 7% ose 3% më pak se ç'ishte. Rama skenar për prishjen e zgjedhjeve. Integrimi i PS braktis Komisionin e Ligjeve, brau shtatzënë dhe i preu kokën Norja, zoti e di sa janë penduar. Prase e kambisit në Durrës, policia ende pa autor të identifikuar. Ere çekët po bllokojnë punën e çezit. Tirana Observer, rrjedh ideologu i agimit të ardh, Skënderbeu ishte grek. Neonazisti Kristos Papas, shqiptarët janë grek të harruar. Mostra e Durrësit Shabanoria i shpëton dënimit të përjetshëm, gjykata jep 25 vite burg. Topi, politika gatuhet në tre restorante të Tiranës, Berisha ka harruar malësorët. Kush ishin 39 drejtorët e policisë së shtetit, fati që i ndoqi pas postit. 55 rriten me 10% pagat, 9-300.000 lek. PS tryez për dhunën ndaj grave e drejton kompetenti. Berishat vetmit kundërritjes së pagave janë FMN dhe Edi Rama. Referendumi për të kundërvënë skenarit bllokues të Edi Ramës. Reagon kryetari i Komisionit të Ligjeve Rusmali, PS nuk ka probleme me ligjin, por me integrimin evropian. Vjoj me gazetën Sot, poli tret me 200.000 vota drejt zgjedhjeve, Meta dhe Dule kontrollojnë KQZ-n, tronditet majoranca. Mjekët vënë alarmin, antenat celulare vrasin çdo vit 108 persona në pavionet e kancerit. Nazisti Papa shpërthej në psikopati, Skënderbeu, Shqipëria dhe flamuri janë të Greqisë, do u hapim luftë. Shpëtimi Drizi, Papas mumje nazizmit, historia e Zervës ka mbaruar, tani fillon historia çame. Rilindja demokratike, paga nën 300.000 lek nuk tatohet. Referendumi jep fund bllokimit të Ramës me integrimin në BE. Rama me skenarin e vitit 2009 për zgjedhjet, PD përball koalicionit të enveristëve. Ndarja e mandateve, KQZ rrëzon kërkesën e PS-s. Bashkëpunëtori i Dajtit në vrasje dënohet me 8 vjet dhe 6 muaj burg. Ligjet miratojnë një nga tre kushtet e BE-s, por PS sërish bojkoton. Zëri popullit, çfarë mundon Sali Berishën që flet për qartë? Rama, Shqipërisi mungojnë tre pushtete për të hyrë në Europë, Gjafa i zhblokon i Fieri, nuk votoj mas një ligjë. KQZ antikushtetuese refuzon PS-n mandatet në kuvend, Saliu të rigjet nga taksa e shesht, vion të kopjoj programin e PS-s. Vjoj më tej me gazetat sportive, sporti shqiptar, Prodani, vi për një partizan të madh, plaku drejt Rusis, Spartak Nalçiku i pari për të rëmbyrë, Ujkani huazohet e Kjevo, në verë zvendëson Berisha. Seria Juventus, një mal me 5 zullime dhe gjoba. Ronaldo me zipo e pres derbin me Barçën. Manchester City, fitoria mbanën presion United. Bundesliga, Müller tek Bayerni nuk ka formacion të dytë. Sport Express, 107.000 euro për dy lojtarë. Rufeja godet avionin, panik për Kristi Vangelin. Ujkani Kjevo, portieri arrin akordin, por Palermo e blokon. Gazeta Parisiene zbulon projektin L'Equipe Guardiola, Domar, Suarez dhe Falcaon. Tek The Sun, Balotelin e çojnë më së të sigur tek Milani Allegrit, Kupa Italisë sot Lazio Juventus, Conte, kjo është një finale për ne. Panorama Sport, FSHF merr 8 talente, revoltohen në Kosovë, zyrtarët e FFK-s nuk pyetemi për lojtarët që ata ferrasin. Plakut e Spartak Nalçiku, Skënderbeu do 150.000 euro. Sot Kupa Italisë, Lazio Rigjen Klosen i bën presion Juves. Prag Real Barça, kalendari tre madrilenët, Messi nuk do t'i falim. Balotelli thuaj se djallë, fest lam të mire tek City. Samer paralajmëron Gomez dhe Robben, mos u ankoni. Inter, Zikaltrit nisin fushatën e blerjeve. Metropol Sport, Prodanit e Partizani për ta shndërruar në klub të madh. Kjevo, ekipi i ri i Sajmir Ujkanit. Zyrtare, Drogba për 8.5 milion sterlina te Galata. Rezultate të dobta, Zeman pran largimit, Balotelli tek Milan dyshja perfekte me El Sharawin. Cristiano kërcënon Barcelonën për para klasikes.